Përshëndetje me gjithë të kanalit, kuzhina djalit me mundonin si çdo herë edhe sot. Po doj me përgatit një qervish me mish të terun, që unë jam duke e zi këtu. Ma keni lyp shumë. Ma kanë kërku shumë. Se ju ka pëlqy tash me mish të terun, po shumë e thjesht, është e njejtë sikur e para që e kom bo. Tash këtu kam vajin. Kam hedhë një gjysmë me gotë e vaj. Kjo është kënaqësi e ndyrshme, nuk preferohet për njerëzit që kanë probleme me yndyrën. Këtu kam miell, i kam dy gota të ujit, dy gota gjysmë, përafërsisht. Miell mistri. Vajin e kam djeg. Edhe e ndalim pak nga zjarri. Edhe vazhdoj me skuqim derisa të na ndryshoj ngjyrën. Ja. Vetëm duhet, domethënë kryesoria kësaj na është përzierja non-stop që mos ta lajm me na u djeg, sepse djeget shumë shpejt. Unë e bëj shumë mirë edhe e bëj shumë për më shkon për dorë të temi ashtu qervishi se mos edhe me të pulës shkon shumë po na sa do me bo me mishë të vishit të terror tash e përzijem nga dal për dikun për 15 minuta shumë në temperaturë të ullët nuk e lojmë me na u bo kësi loj top thakshtu. Mishë është duke vlu, gati e kam la me vlu për një orë, e kam zi, themi. Nuk do në dhe shumë mishë i tirën, po, varet nga njeri sërë dëshirën. Edhe ja, tash, e kemi skuq mirë, këtu tash e marim ujin. Edhe e hedhim në një masë. Nuk të nga duhet pak. Dhe më thonë nga zjarë e kom nalë në temperaturë të vogël, apo të ullët. Ja, në utrashët, sa i mirë. Sa e dëshironi mundin edhe me të trash, me të hol. Varet krejt sa ju e dëshironi të trashet. Kështu. Edhe tash e marrim pasi që kemi zi pak, nuk e zim shumë këtu. Dy thepin të hudrës. Që e bëhen shumë të qëshëm. Provojeni. Po ashtu, hedhim pak një luk krep. Dhe dy luk vegetë. Kështu, jep shumë shije vegeta. Edhe pakës biber të zi, vetëm pak, vetëm sa për aromë, asë gjë më shumë. E për zi e mirë, shikojmë a ka prapë nevoj për vegeta po për ndonjë gjë. Kështu. Edhe tash e hedhim në tepsi që i raka i vjen shumë e mirë me na u kapë, nuk na u ka kapë ja kështu tash se porini e shtim në furë
për një 10 minuta në temperaturë të lartë dhe pas 10 minuta marrim mishin dhe hedhim si për vetëm për ta bërë kore apo ta rreshkur mishin, pak nuk na duhet më shumë, dikon pra fërsisht 15 deri 20 minuta na duhet të qëndrëm në furrë, jo më shumë. Ta që fusim në furrë. Edhe ja tash, që kemi bo, unë e kom bo pak ma të trosh, edhe tash e hedhim mishin. A, mishi i tërtë është. Ka gja i mirë. Unë e kom pak edhe me ashtë. E kom qef. Me bri. Ja, kështu. Edhe fusim dikon edhe për 5, apo heq më shumë për 10 minuta. Edhe kjo është i gatshëm. Edhe që tash e kemi përfundu, valo, i po mdu, këtë që diçka kemë bu, aroma në ka shumë të mirë. Kjo është një qervesh tradicional që gjyshe tona e kanë bo gjithmonë, edhe unë në shtepin tonë e bojmë gjith me mamin tim, po ashtu edhe babi e preferën shumë, edhe e bojmë shpesh. Sidomos mishë i terën është kryesoria. Edhe tash, po vazhdojmë. Po e këqyrum një akena. Valoj, mirë po mdoket. Ish era po i vje mirë, dash për shije nuk e di. E lojmë. Edhe ju kur të bëni, e komentoni videon. Oshtë një sen që pak kojnë dyrë. Po nuk preferohet, themi për njerës që kanë probleme me yndyrë. Po dhe ka her me provu ka pak së shkoqë. Ja, kështu. Edhe hedhim mishin. Ja, kështu. Ky ishte një qervish tradicional me mish të terur. Faleminderit shumë që më ndiqni. Mos harroni bëni subscribe Kuzhina e Djalit. Follow në Instagram dhe në Facebook. Shihemi në recetën e radhës.